Jemi rikthyer në studio të nderuar shikues, vazhdojmë bisedën me shefin e grupit parlamentar dhe nënkryetarin e Partisë Demokratike të Kosovës, zoti Adem Grabovci. Zoti Grabovci, e keni thënë edhe radhë tjera, kanë thënë edhe shumë figura tjera brenda Partisë Demokratike që ikja thoqit në presidencë do ta lë PDK-n pa liderin e saj të fuqishëm dhe do ta sfidoj realisht Partinë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme. Tashmë keni marrë në mbledhjet kryesisë pa prezencën edhe formale juridike të zotit Thaçi aty, sepse fizikisht edhe mund të ketë munguar ndonjëherë në të kaluarën, por tashmë ai ishte i dorëhequr edhe me formal juridikisht me një shkretë cilin sigurisht i ka adresuar kryesisë. Si është aktualisht Partia Demokratike pa Hashim Thaçin? Që është shumë normale. Çka do të thoja kundër asaj që po, është një boshllak shumë i madh, sepse kemë të bëjmë me një njeri me cilin kemë punu që sa vite bashkarisht. Kemë themelu dhe kemë zhvillu Partinë Demokratike gjithë së bashku dhe sukseset janë evidente. Dhe këto, me gjitha këto angazhime dhe këto suksese dhe këto vlera që ka pas në vetveten dhe që ka dëshmuar edhe para qytetarëve të Republikës së Kosovës, po edhe para gjithë miqve të Kosovës, në gjitha nivelet, vërtet janë një vlerë e Partisë Demokratike të Kosovës, është një krenari për çdo bashkëpunëtor antar të Partisë Demokratike të Kosovës, po ne vlerësojmë edhe një sukses jashtëzakonshëm të Partisë Demokratike të Kosovës, kur pas 17 vite veç arrin që ta jep edhe presidentin, pra përfaqësuesin në institucionin më të lartë të shtetit, presidentin e vendit, që është një sukses, është një fitore shumë e madhe. Dhe bën të ndihet mirë çdo antar i Partisë Demokratike të Kosovës. E aq më tepër ku kemë parasysh se vlerat që ka kryetari deri tashëm i Partisë Demokratike të Kosovës, besimin që e kemë që do të dëshmoj sukses dhe do të përfaqësoj në mënyrën më të mirë të mundshme këtë institucion dhe tërë Kosovën, është vërtet një për të mburë. Por një lider apo mësues apo kush do qoftë ai, nëse punon dhe nuk arrin gjatë angazhimit vet, gjatë punës vet, me prodhu me kriju apo me përgatit zëvendësin e vet, ai nuk mund të quhet për mendimin tim i suksesshëm dhe nuk mund të quhet as lider. Unë them me bindje të plot se zoti Thaçi edhe në këtë drejtim është tepër i suksesshëm. Koha do ta dëshmoj se në kuadër të Partisë Demokratike të Kosovës ka njerëz, ka autoritete që vërtet mund të zëvendësojnë dhe ta plotësojnë këtë zbrazir që ka me pa asnjë problem. Ju nuk keni befasi në kuptimin e humbjes së peshës votës, të humbjen e votave me shkuarjen e Thaçit? Përkundrazi, unë jam thellësisht i bindur se me shkurjen e zotit Thaçi, president i vendit, Partia Demokratike e Kosovës ka fituar shumë, edhe mbështetës, edhe votues, dhe Partia Demokratike e Kosovës nga këto procese do të dalë edhe më e fuqishme se sa ka qenë. Krejtësisht duke i falënderuar angazhimit të kryetarit deri tashëm të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe kjo pikërisht këtë njeri e bën shumë të suksesshëm. Se gjatë punës së tij ka punuar në mënyrë kolegiale. Dhe ka përgatit pasuesit e vet. Dhe sot Partia Demokratike nuk e ka atë problem, pra të përfaqësimit, të zgjedhjes së kryetarit,
Dhe vlerësoj dhe mendoj dhe do të dëshmohet, pra po them, që gjitha këto do të shkojnë në mënyrë shumë të natyrshme dhe aktiviteti, angazhimi dhe ndryshimet pozitive do t'i vrej çdo qytetar i Republikës së Kosovës dhe më shumti do t'i vrejnë anëtarët dhe simpatizantët e Partisë Demokratike të Kosovës, që e them me përgjegjësi të plot, që edhe tash, këtyre ditëve të fundit, pas zgjedhjes së zotit Thaçi president, kemi oferta apo interesim të njerëzve kredibil, shumë me ndikim, autoritetet të ndryshme, që të angazhohen dhe të japin kontributin bën pjesë e Partisë Demokratike. Që të bëhen pjesë e Partisë Demokratike dhe shohin vetveten Kjo nuk kupton që realizimin e vetvetes nëpërmes të Partisë Demokratike të Kosovës. Dhe kjo fal shembullit mirë të kryetarit Partisë Demokratike të Kosovës. Kjo nuk kupton që në ditët në vijim ne mund të presim befasinë në kuptimin e prurjeve të figurave të reja në kuadër në Partinë Demokratike. Shqo kjo në Partinë Demokratike nuk është diçka e re, nuk mund ta quajë ndonjë befasi, sepse në vazhdimsi kem pas raste të tilla. Angazhim, Partia Demokratike është parti e hapur për të gjithë. Dhe gjithë ata që vlerësojnë që duan nëpërmes të Partisë Demokratike mund të realizojnë vetveten qëllimet e veta, absolutisht e kanë derën e hapur dhe në Partinë Demokratike të Kosovës, sikurse shumë të tjerë, do ta gjejnë vetveten rehat dhe do të ndihen sikur në familjen e tyre. Aktualisht PDK-ja është duke udhëheqë nga zëvendës kryetari, që sipas statutit mungesë kryetarit i takon domethënë ta drejtoj partinë deri në konventën ose deri në formalizimin e kryetarit të ri. Nesër Partia Demokratike, kryesia e PDK-s, ka caktuar një mbledhje të Këshillit Drejtues, e cila mbledhje pritet vendos pastaj se si të procedohet me zgjedhjen e kryetarit. A do të mbetet PDK-ja me zëvendës kryetar thirrur sipas funksionit të statutit, apo do të shkojnë në zgjedhjen e tij drejt për drejt pastaj në konvent. Është biseduar në Partinë Demokratike në kryesi, sigurisht keni biseduar zoti Grabozi se si do të shkojë i gjithë ky proces. Realisht Partia Demokratike nuk është me zëvendës kryetar, po është me kryetar. Sepse vetë statusi i partisë ja lejon këtë funksion. Ja lejon këtë funksion dhe është shumë qartë e precizuar se në momentin kur mungon kryetari, gjitha kompetencat i ka zëvendës kryetari. Dhe pastaj janë nën kryetari. Prandaj kjo është një rrjedhim krejtësisht normal, megjithatë ne jemi thtar të respektimit të gjitha procedurave, të gjitha rregullave. Dhe kjo ashtu siç ka ndodhur për rastin e zgjedhjes së presidentit, do të ndodhë edhe për rastin e zgjedhjes së kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës. Kryetari ish zoti Thaçi ka dhënë dorëheqje të parevokueshme, ka dorëzuar gjitha institucionet ku duhet, është kryesia ka marrë po ashtu, s'kem çka të diskutojnë, është aprovuar ajo. Zoti Veseli, kryetari i ardhshëm i PDK-s të Grabovcit. Po nuk përjashtohet ajo mundësia, është një rrjedhim shumë normal, shumë logjik, shumë i drejtë dhe shumë i arsyeshëm. Mirë po ne do të kalojmë në për gjitha procedurat dhe është organi vendimmarrës, është Këshilli Drejtues, pastaj kem edhe konventën. Dhe ne me statute kem të paraparë se kur mund të thirret edhe mbledhje jashtëzakonshme Këshilli Drejtues, edhe konventa kështu me radhë. Prandaj ne vlerësojmë PDK-ja Këshilli Drejtues të tras konventën e partisë. Për Partinë Demokratike është një gjendje nëse mund të themi kështu, emergjente apo jashtëzakonshme dhe 100% Këshilli Drejtues do të vendos nesër se kur do të ketë, a do të ketë nevojë për thirrjen e një konvente dhe nëse vendos që të kemi konvent, normalisht ne do ta mbajmë atë konvent. Tash po them që jemi shumë të përgatitur, strukturat e partisë janë funksionale, por nuk do të thotë se jemi
të përkryer. Përkundrazi, ne vlerësojmë se duhet sa më parë të kemi komunikim të drejtë për së drejti me antarësinë tonë. Ndryshime në kryesinë e partisë, zoti Grabovci, ta keni bisedu, ta themi për disa ndryshime cilat realisht PDK-ja edhe mund t'i bëj. Ka një nivel të konsiderueshëm kryetarëve që janë në thirrje penale dhe janë në procese gjyqësore. Pastaj edhe një numër tjetër të ministrave nuk e kemi pa spaku se mediat kanë performuar në nivelin e tyre më të lartë. A do të bëhet ndryshime në këtë segmente? Nuk du të hyjnë natyrisht po flasin në princip si parë të spekulimeve, sepse është këshilli drejtues që merr vendime. Në këshill drejtues do të ketë debat të arsyeshëm dhe këshilli drejtues pastaj do të vendos për të gjitha. Dhe vendimet e këshillit drejtues do të jenë shumë të arsyeshme, siç ka ndodhur deri më tash. Të gjitha do të jenë në përputhje me situatën, me interesin e partisë, dhe duke pa interesin e partisë, ne shohim edhe interesin e përgjithshëm. Prandaj, gjitha këto vendime do të jenë në përputhje të plot me interesat. A jo bisedu këto çështje për cilat po pyesën në kryesi parapraktikisht zoti Grabovci? Që për punë të njerëzve që janë të PDK-s që janë kryetar komunash dhe cilë realisht janë në procese penale? Si ide janë organet tona vendimmarrëse që vendosin. Nëse Këshilli Drejtues, kryesia e ka thirrë mbledhjen e Këshillit Drejtues, që tashmë jeni të informuar, ditën e nesme do të keni mundësi të përcjellni drejt për së drejti, si medium, sepse ne jemi shumë të hapur, s'kemi asgjë të fshehtë prej qytetarëve të Republikës së Kosovës. Dhe nëse Këshilli Drejtues e shet të nevojshme thirrjen e një konvente, normalisht se do ta thirr, do të përcaktoj rrjedhën, do të thotë rendin e ditës, dhe me të drejtë normalisht se kuvendi pastaj ka të drejtë të plotësoj, të ndryshoj rendin e ditës. Por ajo që jam shumë i sigurt, antarët e Këshillit Drejtues të konventës, të gjithë do të jenë në përputhje me interesat e vendit. Edhe diskutimet e tyre, edhe vendimet e tyre. Por ajo që është shumë e rëndësishme, se ne shkojmë në këtë kuvend të Këshillit Drejtues me një sukses shumë të madh, që kryetari i deri tashëm përfaqëson institucionin më të lartë të vendit, presidentin e shtetit. Dhe kjo është një sukses që do të jetë edhe një mjet mobilizues për gjithë strukturat e partisë, simpatizantët e partisë, që t'japin angazhim më të madh dhe të kemi rezultate edhe më të mëdha dhe fuqizim më të madh të Partisë Demokratike të Kosovës. Sigurisht këtë gjë ta shohim në zgjedhjet tashme, vitin ashëm bën zgjedhjet për komuna, eventualisht ndoshta edhe mund të ketë zgjedhjet parakohshme, sepse proceset të cilat po kalon Kosova, jo çdo gjë është e parashikuar. Pikërisht në përputhje me situatat, ne nuk veprojmë ad hoc. Ne jemi të vetëdijshëm se 2017 është vit zgjedhor dhe ne do të fillojmë që tash mobilizimin ton, angazhimin ton për të përgatitur që në zgjedhjet e 2017-s me dalë shumë të suksesshëm, që këto do t'i paraprin përgatitjes për zgjedhjet e vitit 2018, pra zgjedhjet parlamentare. Dhe normalisht parashof një fitore binjëse, mëritore të Partisë Demokratike të Kosovës. Edhe atëherë do të vërtetohet realisht thënia që thatë më herët fjalia që do t'i thotë që realisht ka ditë ndërtojnë një parti me pasardhës të fuqishëm që do t'i ruajnë nderin dhe imazhin, do t'a ruajnë edhe Partinë Demokratike. Jemi në fund, më interesant t'ju bëj edhe një pyetje të fundit, po spekulohet shumë në kuluare mediale, në portale ndryshme etj, nga burime gjithmonë anonime për ndryshime të mundshme në qeverinë e Kosovës. Natyrisht zoti thotë që ka lënë 2 pozicione vakante në qeveri, atë të zëvendës kryeministrit dhe të ministrit të punëve të jashtme.
ka biseduar PDK-ja me partnerin e saj, me Lidhjen Demokratike, për ndryshimet eventuale, për plotësimin e këtyre dy vendeve vakante që ka lënë zoti Thaçi, por edhe po ashtu duke u referuar gjithmonë këtyre burimeve për zëvendësimin e ministrave, për ndërrem të resoreve, a do të ketë gjëra të tilla këto ditë zoti Grabovci? Edhe kur mund ndodhen radhë është. Deri me tash është normale, është vetë kuptueshme se është domosdoshme të kemi një plotësim, lëvizje në kuadrët e kabinetit qeverisës. Por deri me tash ne kemi qenë të preokupuar me çështje tjera që kanë qenë zgjedhja e presidentit, situata e kështu me radhë. Normalisht edhe kjo do të ndodhë shumë mënyrë të natyrshme. Ajo që është shumë rëndësi, nuk do të lejojmë që të ketë vakum në asnjë institucion dhe në kohën e duhur, pra nuk ka kohë më për të humbë, dhe në ditët në vijim, shumë natyrshëm, do të jenë njerëz adekuat, përfaqësues që do të përfaqësojnë edhe institucionin e zëvendës kryeministrit, edhe të ministrit të punëve të jashtme, ndërsa për ndryshime të tjera eventuale, normalisht se tash bisedime do t'ju udhëheq kryetari i ri apo zoti Veseli, bashkë me partnerët e koalicionit, dhe deri me tash nuk ka pas ende kohë, hapësirë, mundësi për shkak të rrjedhjes së ngjarjes, dinamikës që janë zhvilluar të bisedohet, por shumë shpejt do të bien ato vendime dhe nuk janë vendime të vështira. Faleminderit që ishit sondën politik, zoti Grabovci. Faleminderit ju për ftesën. Ka që kishim përsonë të nderuar shikues, do shihemi prapë të njëjtën, do të përcjellim nga afër zgjedhjen e kryetarit brenda partisë, nesër kanë mbledhjen e Këshillit Drejtues. Natyrisht do të shohim nëse do të shkohet konvent, po nga burimet tona mësohet që do të kemi një konvent të Partisë Demokratike për zgjedhjen kryetarën ose për të formalizuar zgjedhjen e kryetarit të ri. Do shohim si do të ecën reforma në qeverinë e Kosovës, cilët janë ministrat cilët do të ndryshohen, do të ndërrohen, disa mund të ikin tërësisht shpejt nga performanca e tyre dobët, a do të ketë këso lloj veprimesh apo jo, mbetet të shihet. Natyrisht do të shohim edhe cila do të jetë strategjia e re e opozitës. Gjithçka kemi pa deri tash ka qenë deklarimi i tyre për të vazhduar protestën dhe kundërshtimin deri në rrëzimin ose tërheqjen e qeverisë. Na presin zhvillime dhe ngjarje goxha interesante. Ne do shihemi prapë të njëjtën, deri atëherë mirëmbëjtje.